Fillojmë tani bisedat tona të përditshme. Urdhroni. Mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes, zoti Bashkim. Urdhroni. Në Vlorë janë të keqëm vlej. Po? A, su jemi punoj që i të armos. Po? Kemi 20 muaj pa pagua. Ka shtetë do të bëjnë pjotje vlej. Ka shtetë në Shqipëri apo se e dirama apo fletë për shtetë të keqëm vlej. Ne vëmë në punë, punoj me sajtë njëri rogat. Ju keni punuar 20 muaj dhe nuk keni marë rogat? Po, po të keqëm vlej. Kemi 20 muaj, vjen ministri gjikturi në Vlorë, në gjenë në mashtrohë, nuk në premton, nuk lehet të drejtë në rogat. Si, ju gjenjen, ju premton që do merë një rogat, apo në thot që nuk do i merë një? Dhe para 3 ditë shishim e takime të, në mashtoj në gjenje u iku. Qfar ju tha? Në tha që do vizën së ministri të japi rogat. Edhe iku, asë vjen njëri, asë të djetu, asë i pregje. Po, vinë informacionet nga punojnësit e armës në Vlorë në këse radhe. Kemi mbritur kështu në pjesën më të rëndësishme të emisionit tonë, në hapësirën dedikuar të rëndësishme zëri qytetarëve, ku vim problematikat e jetës sonë të përditshme. Urdhroni. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Me zotin Bashkim, dhe zotin. Po bashkë po flasim, zotri, unë i zërin e televizorit që të mos ngatërrohemi. Në falë. Mirëmëngjes, zotin Bashkim. Mirëmëngjes dhe njerë. Nga Devolli u flasë. Po? Dhe gjuam pak emisionin mbrëmë në Bledi Festivu. Edhe në karë shumë keqë për të zotnirat Mark Markun. Në digjon? Për ju digjoj, flisni. Që mundohet të edhe balë të bërë të zotin drita agolli. Shumë mirë pojnë anë zotin e tjere. Mundohet të toshave në kaqë. Barë të bjata nuk jetë të asë një personë. E dyta dhe nga Devollin eve, atë e mërgjizona i zotni, me pak për shprejen, i themi gomerve, Mark i themi gomerve. E tani mos të kalojmë në fyrja, apo ja, se cili ka të drejt që të ketë këndvështrimin e ti, e mendimin e ti. Edhe të edhe barë të bjata personë, nuk i dhe të barë të bjata personë, a i rëfer diqë, po nuk ka vdekurë. Po, faleminderit që ju silni mendimin tuaj në emisionin tonë të hapur për të gjitha mendimet. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Mirëmëngjes. Ju lutem, flisni. Alo. Flisni pra, zotri. Përshëndetje, Bashkim. Urdhroni. Si gjithmonë, unë bëmi mërzitëshmë duke përsëritur që duhet unë i zërin e televizorit. Se lutem një minutë. Po. Alo. Po, flisni. Dëgjuam atë emisionin për Agogin. Po? Ajo është një figurin dritore e komit shqiptarë dhe këtë flasin këto qakend. Një. E dita, e Lulë Basha bënë thire për demonstratë. Për protestë. Pa mund të kërkëjmë me kur... vetëm të ndrëjmë rotacionin e sistemit kur vjen hiqet një sundus e vjen një sundus tjetër. Ta shkisa. Faleminderit që atë që kishit e sëllët në emisionin tonë. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo. Ju lutem, flisni. Mirëmëngjes, Bashkim. Flisni, zotri, urdhroni. Kam e tri gjara për të thëmë. Urdhroni, publiku për ju dy gjara. Jam në komuna Shez. Shez, ku bje kjo? Në Pëqin. Në Pëqin, po? Flisni pra. Kja komuna janë 2 vjetë nuk përnon fare. Pra nuk funksionon për shteti vendarë në ti? Jam punë të disa punëtorë pa shkollë. Dhe gjitha përshia të administratorit të komunës, ujet e zeza, rrugt, nga kanë mytur në për rrugt. Pra nuk ndihet punë për shtetit vendor në komunën tuaj, pas ndarjes e rejtë territoriale me sa duket, po? Problemi dytë që kishit? Po, as kanalizimet e kullimit fare, edhe kishja
edhe një për në tatë mod të shkutit. Shfar ti besojnë partijës demokratike në Lulzim Bashës që Luli edhe partijës demokratike 8 vjetë në pushtet, as Lulzim Basha rrapë pa du të bojë biografin e ti. Ishte një janarit, rrugën kombit, ata, edhe mashtrime që edhe mashtrime që në bani për 8 vjetë, asë një nuk realizu. Pa, unë ju falenderoj dhe juve që silni dhe ju në ndimet tuaj, a i silni ato në mënyrën tuaj. Urdroni. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdroni. Zoti Bashkim, pa? Kam për protestën, nuk e di pse e kanë kaq frikë këtë protestë. Qa është këtë protestë? Këta janë socialistët që nuk lanë gumë pa djegu në për rruga, me 21 janar, që morën me huj me gurë duke qëllur polici, dhe Edi Rama i fshehur, i jënë e krytë të turmës. Partia Demokratike do bajnë protestë, organizatorët do jetë në krytë të turmës, nuk jemi Edi Ramane. Pse do bajnë protestë? Për 300.000 vende pune. Do bëjnë protest për ullën në zhmime të tritave që paton. Legalizimi falas, shmesia të falas. Do bëjnë protest për drogën që është ndruar Shqipëria, kur ka të në 8 tonë drogë. As në frikë jugët kjo nuk ndodhë. Shqiptare u ashkua frika në palc, kur nuk e varfria. E që nga kryesore. Siguri, jo. Shkfar do presin këj popull ma? Me vjen shumë keq për ambasadorin e Amerikan që nuk e ngrit i herë zarin për këtë shumis droge në Shqipëri, për vjedhje që po bëhen nga pikë të ditës, merën edhe ato pare që u kanë betur shqiptare, a janë pos janë shqiptare, s'po dinë se shqiptare nuk u kanë betur një letë në gjepore zëtri. Po si orë, zoti ambasador, grejë më rëzonin për këto, lëshot hakmorja për drejtësi, po përgatit të lëshot kriminel, nuk ka sot kriminel burgur zëtri, kriminel kanë betë vetëm qeveritarët sot, kjo është, protesta do të ka që fuqishme, ju them ka që fuqishme sa do të tërndit e Tirana dhe Shqipëria, kënë prit, do tjetë një protest pasore që do të komendojnë resursit e partijës demokratike, nuk do të shrihen pra si Edi Rama, po do jenë kryet demonstratës dhe njërzimin e pushtetit të korruptuar dhe kriminal, që kanë jokë në herë historia Shqipërisë. Faleminderit edhe ju që sillni dhe ju mendimet tuaja. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni, ju lutem. Presim dikë tjetër atëherë. Mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Mirëmëngjes. Ju lutem flisni, përderisa era telefonit ju keni diçka për të thënë. Urdroni. Urdroni. Jo, me Gizeli Bevonis ju kërkoj ndjesë. Urdroni. Është drejt, çdo popull duhet të ngrihet edhe të protestojë. Mënyra e protestimit për padrejtat e tyre është e drejtë. Por nuk mund ta kuptoj si mundet që të çfaqësh një mendim ndryshe dhe të dhurohesh. Gjë që e pash në ekranët tuaj që në Kavaj foli një qytetari si esh dhe dha me libin e ti dhe a ju dhullua në mënyrën më të tushme dhe unë këtë nuk mund të besoj që një parti demokratike të dhulloj me libin e lirë dhe unë nuk mund të besoj që mund të bëhet një demonstrat një grev dhe ta uveqin këta që dhulloj njerëzit. Greva është zdo qytetari si esh duhet të grijet për të protestuar për të drejtat e ti. Por nuk mund të dhunosh fjallën e lirë, se ne për këtë fjallë të lirë bëm gjithë qa. Dhe e dyta që duhet të ngre, shkrimtari matë Dritëroa Golli, nuk ka për të vdeku sepse kur, a i vdish, por a i ka në romane poezit e ti të pavdekshme. A i ka shkruajtur këti populli, i ka është mbështetur në tabanin e këti populli, është e turshme, që të hidhet balt nga përbua nga pedagogu Mark Marku, unë nuk kam pse ofendoj Mark Marku, a ju ka qënë shkrimtar i realizmi socialist si kanë qënë gjithë prindëri tanë punëtor të ati sistemi,
kanë qënë ingjinera, ekonomista, doktorat ati sistemi, i shërbyen ati sistemi. Po, Dritëroa Golli është për mua shkrimtari më i madh dhe nuk duhet hedhur kur baltë mbi të. Faleminderit. Faleminderit edhe ju që sillni mendimet tuaja. Presim edhe realitetet e jetës qytetare këtu, problematika, me dëshirën e mirë për të sensibilizuar të gjithë së bashku për zgjidhjen e tyre. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Urdroni. Lasim nga Tepelena. Po, urdroni, lutem, flisni. Unë do të bëj një denoncim publik. Për çfarë keni fjalën? Në qoftë ka shtet në këtë vend, në qoftë ka qeveri, ka polici. Me një vërtetim se një topografi në zyrën e ishimit të Tepelen, nxirren që pikata falsa. Si shkelen procedurat? Pa të farin tapi. Pa të farin në formularin 6. Direkt, me këtë vërtetim, nxirren qertifikata. Ja është rasti dytë që po nxirren qertifikata. Nuk kam blenë vend. Prokurori, polici, krim ekonomik, prefektur, prefektin direkt. Kam dërguar letër Ministrit të Drejtësisë, zyrës së regjistrimit në Tepelen, në zyrës së regjistrimit në Tiranë. Me rast nuk kam lënë dhe patrokitur. Dhe nuk ju kanë dërguar përgjigje? Prap, para një jave, prap kanë dhënë certifikatë, duke marrë komplet tokën që kam në tapi. Nuk po bëdojë një, nuk e di se çfarë shtet do ketë këtu në vend. Unë ju falenderoj që denoncimin e bëni në ekranin ton të hapur pikërisht për problematikat me të cilat ndeshen qytetarët në jetën e përditshme. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Zoti Bashkim. Urdroni. Ulni pak zërin e televizorit që këtë gjemi. Ju falenderoj. Edhe ka qëmë në zyru kapa. Urdroni. Me gjithatë, ma shkas nga e entja që iku në parlament. Ta? Dhe unë disa e Zoti Bashkim e kam mëzhu zërin kësu të këj emision për balë jush, që kam thënë dhe them dhe do të them që aji kuvënd është kuvënd i shqiptarve edhe nuk është kuvënd i disa kusarve ajtutve e ku di unë që janë loj opitetës që duhet që i meritojnë këta zotrinë që në aty dhe flasin në mërë të shqiptarve. Dhe maska që 90 minuta qytetari Sali Ram Berisha që rrinë në fatore aty dhe fletë si do qefi atia vërë shdo vojë epiteti, shdo vojë ofeze, më vje shumë keq Zoti Bashkim, që ky njeri intelektual dhe doktor që të nëzirë kaq vlafe të pisa ka goja që nuk mund të të ndurojë. Unë kam disa fëmijë të këtë shpia Zoti Bashkim dhe kërë të qëvanë thënë o gjyshi mbyllë e vasë nga që mandi tha, mbyllë e se nga që mandi tha. Pra, i baj një firje, dyrosë të kuvëndit të Shqipëris, që aty ka një regulore, ka një, si të thua, një liqë, që që presin, që nërpresin atë fjallën kura i e kalon, faktorën dhe kura i kalon në ofensa e ku diun që arbajnë të gjëra. Me gjitha të unë përsëri bëjfire kryetarit të kuvëndit. Zoti Meta, në qoset ti, pajtoresht me ato, dije se Shqiptar nuk të haroj dhe ty e Zoti Meta, se ti Shqiptar duke thënë kokë pagur dhe kokë palar, në raset ti i ruaj se i pune, më mirë më shko aty, dhe e fundi Zoti Bashkim. I bëj një firë ambasatorit Amerikan, të gjitha ambasatorit të Evropës që janë këtu në Shqipëri, duam një Shqipëri zotrin, duam një Shqipëri me ligje, që të gjithë këta voj, që u më qatë të shkojnë para vigjit, para drejtis, sepse nuk të rohet më e Zoti Bashkim, kemi 26 vjetë, turp për ne Shqiptarës, kërë turp, pra i bëjfire njëherë, Zoti Ambasator, të lutën dhe Shqipëri me ligje, respekte. Vazhdojmë me të tjerët, kemi dhe mjaft minutat të tjerën, dispozicion, urdroni.
Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni, lutem. Mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Mirëmëngjes, bashkim. Urdroni. Shpesh ki ti njeri delmor. Urdroni, ju lutem flisni, thoni mendimin tuaj. Shpesh ki ti farburin ana. Thoni mendimin tuaj, mos u merrni me të tjerët. Do flisni apo jo? Jo, është larguar qytetari. Me sa duket kishte vetëm një revolt. Urdroni. Mirëmëngjes. Po. Urdroni. Mirëmëngjes. Jam një qytetar i Beratit. Po. Po, doja të flisja në lidhje me hipotekën e Beratit. Nuk po na japin certifikatat pavarësisht se kemi bërë aplikimin, pavarësisht se kemi dhe orientim nga zyra qendrore e Tiranës. Po. Nuk e kuptoj çfarë bëhet në hipotekën e Beratit. Na sorolasin, ku dhe vetë fleta atje, që kemi bërë aplikimin, shpjegon që për një javë personat duhet pajisen. Nuk e di, në hipotekën e Beratit ja edhin topin njëri tjetëri. Uh-huh. Si drejtori, si juristat, nuk e di. Nuk e di fare. Po, faleminderit edhe ju që sillni këtu shqetësimin tuaj qytetar për probleme të rëndësishme. Urdroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdroni, ju lutem. Zoti bashkim, uroj për misionin. Faleminderit. Ja, në raport do mu. Por u fesën gjithë të dashurorët me rastin e Shën Valentini sot, po. Bashkim dhe dashuri mes shifteve. Se të cilët këto vitet e fundit kanë pas shumë pothuajse ndamje, jo që shumë të mirë njëni me tjetin, pra ne ju rëj nga zemra si të bashkohen dhe të kërojnë familje e të lonë të arshikimtar të tyre, si si kanë lonë babalarë tonë. Pa, pra më shumë dëshuri, thonë jo, pa. Pa. Qartë. Pa. Urdroni. Ne do t'i bajnë thirë e shëveris, kërësisht kryministit Edi Rama, ato premtime cilët i premtojnë fushatën e 2013 dhe nuk i majti asë një për 4 vjetë. A mundet tesh me dalë para shqiptarve këj me thonë që unë do të shëj faturat e qezit zërat cilët jena tesh 2 vjetë në përgjyqë, të cilët kanë punos një popull me bi faturime e qytu në në telejë e qezit një band kriminale të cilët kanë vu pasuri kolosale mbi gjobat dhe mbi vendosin e gjobave në njërë absurde, papa sahat, papa gjon, duke u kalu familjarëve me 10,000 kilovat për një muj. 1,000,000 gjoba ka zona qyteti fusharësit dhe rrethinat e fusharësit, të cilët të njerë sët janë pasru me mbi këtë gjoba si kanë vusë, kanë shpërbly qezi, pra, a mund në okun në një vend botës të shpërblehen kriminelat, të cilët kanë bon një krim ekonomik mbi poplin shqiptar, edhe sët që rria u ledha tënë shpinën të në othot i një herëj, të cilët e mushen arken e qezit, mbi këto gjoba si i patën vu popullit dhe ka pashku komod Vanessa ma shumë se principali. Po ta përmledhi me ndimin të një lutëm, edhe nuk pyti fare Edi Rama, po i futi tonë akë mërveshë ja u të zinë jetën. Në qofë se akë mërveshë nuk pagot në atë dit si e të në shteti ka 200,000 lek gjobë të nesën që i këputën drejtat. Pa i bajnë thire si që pas tërhet qezi se atë është një band kriminale si ka të rëzu poplin shqiptar. Po, vazhdojmë me të tjerët. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni, lutem. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Fisni pra, urdroni. Jam një qytetare nga Fieri, zotri. Po. Doa të bëja një vretje. Po. Për atë stacionin televiziv, një stacion televiziv më fakin TV.
Ka një program të papas, të cipo shikoj filma fëmijit. Ato duhet t'i bëni tek ai stacion, apo jo? Po se ai nuk ka program të tillë si juve. Jo, për me siguri ka një numër telefoni që mund t'i adresojni dhe t'i thoni rejtin që keni. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni. Bashkim nga gjitha këto gjërat e fundit që pëndodhin në vendin tonë. Hakmarja për drejtësi mori papajsi. Lull Berisha në papajsi. Vjedhje bankash nga më një shumë që qeveria nuk e thot pare, por është një shumë mund t'jenë shumë amaramense. Që po apohet këshumë të vendin tonë. Nuk e di, sinqerisht nuk e di se ku do shkojnë me gjitha këto krime. Nuk e di, ambasadori amerikan me lunë. Shosim kotë të fundit në media publikot shpia ambasadores lu kësajtë, që i thonë kësajtë, kaqurelsës. Vlapëtin. Bravo. 1.600.000 euro, ku i more ore? Sinqerisht, një copë gazetarë ka qenë atje në Malzia, kush është kjo, Serbia e dytë atje. Nuk e di ku përshkojnë me të gjëra. Zoti na rujt ne shqiptarve. Me gjitha këto që po shohim, po bajmë bashku, zoti na rujt. Sot pak pikën e turpit në gjitha gazetën roz, në gjitha, nuk jam socialiste dhe nuk jam demokrate, e kam thënë dhe po e tham prapë. Jam një njeri që shoh punën time, shoh familjen time, fëmijët e mi, jetën time, ku jetën tonë ku përshkon. Kështu nuk bëhet në Shqipëri. Shohim nga gjithë gazetën roz tu vin turp. Gjitha ato ku do i kështi tani ato kërcënimet atyre të vinë tërpë, tërpë atyre gazetarve dhe atyre kryedaktorve që i publikojnë të gjëra. Por, 50 vjetë komunizm që nashkatroj. Pse nuk dulë një, me thanë, do vrasim këtë, do bëjmë këtë, bëjmë vrasje, bëjmë kërcënimet të papama edhe gazetarët pa pikë në tupit japin. Po kjo është lekë, kjo është shqitë Shqipëria, kjo është Shqipëria e Sorosit, Shqipëria vlautinit e lusë të uvinë tërpë, ka që kisha, zoti rujtë shqiptarë. O, kemi dhe 2 minutat e fundit për ditën e sotme. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Ju lutem flisni. Flisni dhe një minut në ngelli. Të reshfrizoj me dikët tjetër këtë minut të fundit. Urdroni. Alo, mirë mëngjes. Marë shkak. Fjala e ministrit brendshëm dje, më përqeu jashtë masës, sepse gjitha zbardhjet kriminale i ka ndodhur në Shqipëri, vetëm këtë ministri i ka zbardhur, dhe është për të ardhur keq kur dalin kundërshtarët, flasin dhe në thënë që jo, kjo, po jo, shpifin e bëj, po, jo, ministri aplikuar me drogë me budalliqe, ministri nuk me drogë, asinjëherë, vetëm e ka luftuar dhe lufton, banë policia në gjithë terenin, luftoj drogën, gjithë policia tani prapë, e ka sekuestruar. Kjo është shteti që përfunksionohet në është knajsi dhe kjo qeveri do përparoj. Votat i ka të marat gjitha, nuk ka nevoj për të jetë pare kjo. Miru pafshim dhe të mira. Miru pafshim bashk dhe ishte dhe teklofenate fundit për ditën e sotme, ta niftoj regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.